I tyre do t'jetë gjithmonë i freskët për ne. Me këtë rast, për nderim të tyre, ju ftojmë për 1 minutë heshtje. Lavdi. Tani, ftojmë që të marrë fjalën bashkëpunëtari Musa Jakupi, që të flasë për jetën dhe veprën e Veliut Sulejmanit. Të nderuara familje të dëshmorëve, invalid, veteran e luftarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Të nderuar veprimtarë të çështjes kombëtare shqiptare. Të nderuar përfaqësues të institucioneve politike, ushtarake e shtetërore të Kosovës. Shumë të nderuara nëna vajite. Të dashura çuftra të zogut Albana dhe Elsa. Shumë të nderuar familjarë të zogut. Sot po përkujtojmë dhe po përmbulemi me respektin më të madh për jetën dhe veprën në interesin e drejtorit të vdekjes së ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, Veliut Sulejmanit Zogu. Motra dhe vëllezër, na kujtohet si sot atmosfera e 11 vite më parë, ku në Kosovën e rrugruar, por heroike e të panështruar, zemra të mëdha delegatëse, emra të mëdha të lëvizjes politike ilegale, ishin vënë ballë për ballë një ushtrie dhe policie pushtuese të armatosur gjenëdhëm dhe po luftonin me heroizmin më madhështor të mundshëm dhe të paparë deri atë në tokën shqiptare të Kosovës. Në jetën e popullëve ka ndërë të shënojnë kresë në proceset historike. E këtim ishte edhe lindja dhe lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës që mundsoi realizimin e misionit historik për zhvillim dhe pavarësi të Kosovës. Para 11 vite në Kosovë, në përgjithësi kishte dy pamje diametralisht të kundërta. Në njërin anë atmosferën liridashse, organizim në mirëtës ushtarak dhe mbështetje popullore. Prandaj kishte shtim enorm të rrallës të organizuara të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe kundër kësaj atmosfere, pushtuesit kishin aplikuar shtet refren policor ushtarak dhe me të gjitha forcat e mundshme bënin përpjekjen e fundit për të zhvillë çelën kombëtare shqiptare në Kosovë. Kushtrimi të ushtrisë shqiptare të Kosovës maksimisht ju përgjigjen rinia e Kosovës. Në mesin e tyre ishte edhe Veliut Sulejmani Zogu. Zogu lindi në një familje me traditë patriotike dhe bagazh të theksuar patriotik. Ai qysh në rini u ka lënë në pajisje me vërtetë të larta patriotike dhe adërtare. I rritur dhe edukuar sa s'ka më mirë e bukur nga nëna vajite, pasi që babai Veliut kishte vdekur e palindur dhe kishte trashëguar emrin e tij. Në femiri i pushtua për të gjëshmëri e respekt ndaj të afërmit. Një djalësh i qetë e fjalë pak, me një shikim vizionar, sikur në shpirtin e tij zgjente diçka frazuese, sikur bënte analizë ndaj kontraktës të jetës, por edhe finizotim se brezi i tij të zëvendte në skelën e historisë, për ndryshime të thella jetësore. Këtë sigurisht e kishin vrejtur atë edhe rreti ku jetonte. Dhe thoshin, dëgjoj çka them, ky djalë i Veliut, Zogu, po bën djalin pret i mençur. Besoj që do të rritet djalë ndër më të mirët që s'ka shoqësi. Dhe vërtet parashikimi që i shënuar. Zogu shkollën fillore e mbaroi në vërtet për të arrijuar të mesme në Besian. Mirë pohomin rinor të mësimit e përparimit jetësor e kërcesht asusitet brezit e tij i rregulluar krajatat jetësore në përgjithësi e sulmet barbare të regjimit kriminal serbo-çetnik në Bizanti. Fatkeqësisht ai qenë dëshmitar i përjetimit të ndjekjeve policore dhe maltretimeve ndaj popullit. Kjo ka prapë të paruar revolte edhe tek Zogu. Ashtu të mërkësisht vitet e pacifizmit për ndrëzin regimin rinor. Në vitet të tëra, fatkeqësisht jo përgjithmonë, me kushtrimin e parë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, pa endetin i revoltuar me vetësnëri, Zogu i bashkoi ushtrisë shqiptare të Kosovës në Bajgor dhe udhërit në kuadrë të brigadës 150 Shaban Shaga të zonës operative të Vllafit. Mori pjesë në shumë luftime, ushtrua për Krimri, Prandraj edhe Oralet, ushtarë i njësipit të artillerisë në Pjana 31 dhe ishte një ndër ushtarët e dalluar të zonës operative të Vllafit. Në muajt pjesë të filloheshin luftime të vehta me ushtrinë okupatore në pranë të agut të partë të lirisë, me një stenant 59 Tragosët bashkë me 5 bashkëtar të tjerë në vendin të kuri i bashkë. Por dhe këte Tragosët, në ato momente dhe qëndrimin e tij përoror, ati moment të largohet nga sharmi i tij
dhe vazhdojnë që ty i inkurajojnë bashkëristarë të vetë. E ndërruara në Zotit, në shok të luftës kemi qenë të pandarë nga djalli juaj, mbetemi të pandarë edhe tani kur nuk jeton më. Ne sot, në personalitetin e tij, shohim djalin me pushkën e lirisë, prindin me pemën që mban zjarrin ndezur në vakër, në male, ushe e qytete, ku lanë zunë të pashtyra ushtëria zyrtare e Kosovës. Së bashku ndjetojmë me lavdinë e të qenërit kryetar i lirisë dhe i dyti me lavdimin moral familjar. Lavdi jetës dhe veprës së Veli Sulejmanit të Zogut, lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi luftës së ushtrisë zyrtare të Kosovës. Ju falenderoj. Para ju shkojmë kryetarin e shoqatës së veteranëve të lutës UÇK-s së Degani Besian, Gjevdet Maqastena, që të evokoj kujtimet për bashkëpunëtarin Veli Sulejmanin. Të nderuara familje e Veli Sulejmanit, të nderuara familje të dëshmorëve, veteranë invalid të luftës së ushtrisë zyrtare të Kosovës, të nderuar të praneshëm, ju përshëndesim me rastin e Akademisë Përkujtimore, me rastin e kryetorit të parë të vdekjes tragjike të familjarit, bashkëpunëtarit dhe mikut tonë të nderuar Veli Sulejmanit. E nderuara familje e Veli Sulejmanit, për shumën atyre në këto momente pranesh është prezente dhimbja dhe malli për të. Por njëkohësisht pranesh është prezente dhe ndjenja e krenarisë dhe respektit të madh për një njeri dhe personalitet të dëshmuar në të kaluarën e lavdishme të popullit tonë dhe i cili gjithë mbetet sot e në të ardhmen deri në përjetësi. Në rastin e shënimit të kryetorit të parë të vdekjes së bashkëpunëtarit tonë, dhe i bashkëpunëtarët e Velit kujtojnë në rrindje të thellë vdekjen e tij të parakoshme, e kujtojnë një personalitet të shtuar të kohës, një luftëtar të madh të çështjes kombëtare, vizionar ideolog të shtuar të popullit tonë. Të nderuar pjesëmarrës, familjarët të dëshmorëve, kur kujtojnë dëshmorët e kombit dhe veteranët për liri, por edhe personalitetet të tilla si Veli Sulejmani, njëkohësisht kujtojnë edhe popën më të lavdishëm të historisë tonë kombëtare, kujtojnë figurat më të dritura të kombit dhe njëkohësisht fenomi që ishin bashkëpunëtorë të tyre në momentet vendimtare e historike për liri dhe shtet të pavarur. Të nderuar të praneshëm, sot kur kujtojnë figurën dhe personalitetin e Veli Sulejmanit, sjellën në kujdesin tonë një familjar të dashur të u, një luftëtar të palasur të deteja të lavdishme të ushtrisë zyrtare të Kosovës në Vllaka në Gjerë, për të mbetur në kujdesin tonë të përhershme si një njeri i dashur e me energji të pashterur për popullin në vendin e tij. Të nderuar të praneshëm, lagjet për vdekjen e Veliut ishte një lajm i lidhur për familjen, por edhe për të gjithë ne, sepse Veliu i tërë familjes dhe të gjithë neve edhe dje, edhe sot dhe në të ardhmen, sepse kontributet e tij të shmuara të së kaluarës i duheshin vendit edhe sot e nesër, por se vepra e tij e madhe do të mbetet shembull për krenari e model për të ardhmen në rrugtimin më të thjeshtë mjetësor për familjen dhe të gjithë neve. Lavdi jetës dhe veprës së Veli Sulejmanit, lavdi gjithë dëshmorët të kombit. Në vazhdim ju ftojmë të shoqëroheni me programin artistik të përgatitur me këtë rast, ku para jush do të paraqiten një artistik Sulejmani, pasion e ziri me poezi kushtuar aqit dhe lajët të tyre Veli Sulejmanit apo Zogut, si dhe vajzën Albana Sulejmani me poezin Papi Krimtrim dhe Donarda Saliu me poezin Ridrejt Shqiptare. Fëmijë bullor, ishte vetëm 13 vjetë kur huri shqipe në kraharon. Që të rriteshin pas, këto si tishës mësimi, për ty Kosovë shqipon do të bëj strimi. Kur zërë ytë Kosovë të rriti, kur më mblonë pratin të, do ku i vogël ishte rritur, unë i smale dhe si s'kiste. Gjiria nuk është buqet me lule, që adhuron miku, që rrimi i ti ishte i prej, gjak ardhejt e plum armitut. Sot Kosovë kur ljësha frimon, Zogu fluturoj drejt qiellit, mos e qaja si Alban, është ndruar në rrezë djeli. Lotit janë drogi e rëgjyshe, jo në sy po mbi sy, vendë në faqe bëjën e ballë, e preke me lavdin, e thajë me plenarin, se do më vete si qarë.
Jo të dëshmoj.